Unë e di që e njofti gjuhë, sa tash e vi gjuhë e po qef. Jo, rob, t'i hap dhe i loj tjetër të kapi në i lek për mu, se më shpërgjiu. Thash, bëja në i loj të fitosha në i gjo vetër. A kupto se me i gjujt kujt 600 kënë nuk më gju kush mur. No. Duhet të qajt prapë. Ja, motrën kjo. O Lungo. Ja, i vlla. O Lungo, ja ka shi motrën. E ke meritu Lungo, i ka shi me Kozakut, i ka ikë fytyra fare. Vdek motra, për qa unë i hap lojën tjetër, ta të lozi gjujt Po prapë. që është bu knaqu që ka kuse. None motër knaqe mër, për qa, s'ka masë gjë. Shi po i gjyt. Janë të i gjyt edhe Ti tjerë. gjujt nane motër për mu, ti gjujt biliona rëp. I ka ardhë, i ka ardhë Mos me ai. gjujt, gjithve i ka gjujt, edhe këti gjyna, edhe ky njeri është. Po, po, cuna. Qa është ajo, Allah? Gjyna rëp, një ka bërë, bravo. Po, qa po, peta? Shumë mirë ka bërë, rëp ka me ta dhe i lojë. Qa është ajo 900.000 aty, Allah? Mos i tregoj njeriu aty e Lungës se do të marrin me Qa gjithë po, telefon. peta, Allah? Mos i tregoj njeriu të budalla, do të marrin pe. Mos i tregoj njeriu se do të marrin me gjithë telefon. Mucho denaro, ara, TikTok. Ora, Buttarono, çfarë non c'è credo, sto piangendo. Ora, amico, mos i... Ora, shok, mos fol njeriu, ora, shok, a interes. Po e kuptoj, po e ki një. Mos i thuj më njeriu aty se... Të Si, pa muchas çfarë të bëjmë, gracias, budon, se si e... Nuk je në fjerë, A i shok. thash këtia, i thash këtia, se po përtise qa keta. Po im ka gjithë një 200 dollar. Kush e gjujt e çuna prapare, kush e gjujt? Ë, çuna, Pa mirë, Sami, kush të gjujti, se s'është të gjujt një tjetër. 3000 euro, Të gjujti çuna të tuba. Sami Dubai e çuna. Sami Dubai e çuna këtu nga Meksika. Sami Dubai, faleminderit çuna. Ja. Sami Dubai e çuna. Faleminderit shumë Mors Nazarit. Edhe Semi Dubai dhe Kozakut, Alex Bishës Terve. Të gjithë juve, Medi Seni. Të gjithë juve që më kanë dashur mua kanë shtetur. Po zio, Faleminderit të një që po gjithëve. qaj Lungo, po po qaj dhe Kozakut. Faleminderit Semi Dubai. Faleminderit Do më shumë në i çuna lojë, se kisha shumë nevojë për zotin. Se më fitoni se jam xhelozër. Habe dhe i lojë, Kozak. Hajde dhe i lojë dhe i ka bishe, loja fundit, kap çat kapësh edhe. Shnet o vllai. Dhe i këtë bëjnë i lek për vetër. Faleminderit gjithë çuna. Faleminderit ju rujt Zoti tërve që kanë besuar te mua. Të gjithë ata që më kanë ndjekur mua nga fillimi. Të gjithë ata që s'ka gjujt asjet. Po qa po bëhet? A më burë se të ka gjujt 1 milion pik, ka gjujt 3 milion pik der tash, qa do morë? E e knaqëm. Bollër, për menimin tim as ardhë më, boll ka Çuna, gjujt. faleminderit të njerëzve. Boll, qa do morë, ti s'ngopesh o vlla. Për mendimin tim i thotë mos e hap. mo. Se më se hap më, më Po burë se të kërkoj gjau, vlla, po kërkoj gjau. Le se, Ta inat ka. Po kush ka inat, mos e s'kam inat, më pasha kokën e çunit për asnjë më vlla. Gjyna më vlla, se edhe ky allexhi o vlla. Temi Po qa do kemi inat e re Temi vlla. Dubai, inat. faleminderit shumë vlla. Edhe mu më ka gjujt bollër. Faleminderit. Po qa do kemi? Dubai, çuna, Po shumë xheloz. faleminderit. Po qa do kem xheloz? Po qa do kemi inat? Ti unë zive, thot njëri. Po qa unë zive ashtu? Po qa, nuk e hap ky më Çoje lojën, vlla. çoje lojën. Na më vlla, na. Hape loja funit të bishet, kam hap tre lojër. Boll tani, boll. Boll i more, çaq lek. Kesh i do more, se ke marrë shumë, po e ndam. Faleminderit shumë. Pranoj pra lojën, o vlla. s'ka internet mirë. Nuk e fat, më edhe i ditë që po të gjujnë 2 Një miliona. sekondë, lutem pak. Ke internet, a kupton? Koke kam mundësi, o fakir. Fakiri ta shift pidhin e motrës ty, edhe ta shifsha rracën pidhës, se s'kam pse nxije më. Shqyqyr që i gjujt një gjynaf, Allah ja bëp zotë. Hape lojën. Shumë mirë boni që i gjujt, se gjynaf. Shumë mirë ka bërë. Hallexhi është edhe ky i shkretë. S'po më besohet, Olsi s'po më besohet vlla. Ka internet re vlla. Ça ka ky internet i qelbur a vlla? Ue, s'po më besohet vlla. Ka loja punit është, ti marri dhe ça të marri dhe të doje, ikar. Hajde Olë se dalim veçëm. Po pse kozak ne jena të bo muhabet leje tani? Po ça muhabeti dhe burrë të bëjmë me këtë burrë? Po lek fitoj nënë motre, kanë gjytë 17.000 euro. 15.000 euro, sa i knaqe më rëta. Ja bune llogari. Për 10 minuta. Para boll pra tani ky nuk boll pra s'ka lezet more. Nuk shkon mo me marr mo. S'ka me mira. Re, riskun e ati se marrim të të ne o kozak, më si shit mu. Juve që më shani me komente, ju shifsha motrat mu më pjell. Se s'jam të ju bo asi gjë. Po pse më shani? Ka Pa ju bo asi gjë, rëp që më thoni je që si si Te ke inat. Po po ça me pas inat më ta shifsha motrën, ça me pas inat. Po ça me pas inat. Më kanë gjujt dhe mua aq boll, edhe Semi më ka gjujt pa fund. Po ça të jam xheloz? I gjujti këtij, shumë mirë ka bo, bravo i qoftë. Po atë kozak se ka gjujt 1 milion herë, po i ka gjujt. Rob ka gjujt 1 milion herë edhe. Ça ke pa të gjithë e ka gjujt. Pa çana ishte ka qenë. E ka meritu lungu. Po shumë mirë pra, si tham gjë. E të pata thonë lunga se do të vi dita që do të vi Sami të të respektoj. Faleminderit shumë Osh Lazari ty të parit pa hile pa gjë. Faleminderit shumë vlla nga zemra. Kaq them unë. Ke respektu shumë vlla. Edhe unë di t'i respektoj edhe Kozakun e përshëndes shumë faleminderit që më mori sot se më solli fat. Jeta është e bukur, o Lungo. Si nuk futëm dritaret, kisha marrë O Lungo, jeta është e bukur. Ajo të shkë. Po pjesë. Shumë faleminderit gjithëve çuna. A të pëlqen është cila? O çuna. O Lungo. O Lungo. Nga Meksika ju përshëndesim. Po. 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 Janë shumë lek ato, po mos 200 dollarë kanë gjithë. Po, ty që shiko qiko dha, po unë e pra, shiko qiko dha. Shiko e. Pa dyshe me më thonë mua shok, po i ka njerë. Le e lunga se që nafer, shok. Riskun e vetë e ka të vetin e një shok. Po unë do bëj një video për Semin tu pa e Ulti, mos e merri për ofendim në Kozak, do ta hedh aty në TikTok, do ta bëj si dua unë se më respektoj, më respektoj shumë ama. Për zotin, do të fus dhe ty te video Olsi. Po boja Mos e merr kështu se nga ty e njohta unë. Po si e vlla se ti respektin të Faleminderit Kozak. Faleminderit Che Guevara. Kozakut dhe Alex Vishës. Faleminderit gjithëve. S'po më besohet ma. Pse do ta heqësh? Po do ta heqësh me Besohet biznes. Olsi për zotin. Lojë vlla. Do të bëj me këtë, ta shoh këtë fugon. Bëj pra një lek edhe unë, i kapi ai miliona. Po unë, kap një gjë, po bari karin. Bëni follow të tërë mua, më bëni follow. Follow lungën e fierit tërë që una sa më shumë, jemi 3000 veta. Na bëni follow të Ai i tërë. morë, zor. Ai se na fiksove, ikim, ikim, ikim. Mirë Olsi, vazhdoni, Unë për lungun votoni. e puna me shesh me ju. Unë me shesh Po, me po, puna e mua beftës. Po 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 lungo i kapi vlla i miliona. Kapi dhe në një gjë. po. Do të do të më punu i Kozak, mujni i pa kapë. pari e ti. Jo se na ve, fiton e lejmë vëlla, o, o lungu Po ti ikim kozak, vëlla. e mira është Ika vlla, unë po rri Ol, ku hajde t'ikim, dalim veç vëlla. Po dalun, mirë. Ik vëlla. Ik vëlla. Olsi kalon zbukur vlla se unë jam i pa dëshiruar te kozaku, s'më do. Po qa i për pa i dëshirun pra, po vëlla, po qa nuk kam qa me bërë me ty, Edhe ty bëj Sa në rrugë, lojë, jo edhe bëj. sa rrugë ke, Ai, edhe sa ai rrugë fitove ke. lekë aty vëlla, tani atë. Edhe sa rrugë Bëj ke. rrugë në lojë. Le që do kalojmë te do, do i them si është apo. Thash gja unë, Do i ne, Mos shani o çuna se thash gja unë vlla. Mos shani me urreni me burz. Jeta është e bukur vlla. Ku e Po jam, vllai, jeta ai është e ka pe bukur, çka vlla. ço miliona tani aty ki vllai jo se unë s'do rri gjithë natën me ty vëlla. I kozak i Po sa iki unë Olsi, miru pas. Jo, jo, pse Faleminderit shumë vlla. Se një gjakë keqe. Po mirë, bro. Olsi, po ti Po iki unë Iki vlla, unë. s'ka gjë unë kuptoj Olsi. Olsi unë kuptoj vlla, Xheloze, s'jam s'jam O xheloz. lungo. Edhe sa rrugë ke, edhe sa rrugë ke. Po. Aty ki unë o ti Nazar, po deshe hajde Jam pastaj atje vetë. te plazhi La Paz. Atë gjonë Olso. Ika unë Olsi, miru pafshim Olsi. Do t'iki. Ikë lungo, ikë se miru vim pafshim. pastaj. Ikë se vim pastaj kur t'jesh. Qa xhelozi jam, më xheloz. Po qa jam xheloz më bishe, po tani do rri me lungën gjithë natën. Qa xheloze, pse më qenë xheloze kur E s'u të po xheloz, më shia rob, do xheloz. Shia motrën, vëlla, qa. E vë veten keqe kozak. Po po qa e dhash vetën ke rob te Ah, motrën. oj, pa zotin, fol pak, fol. Po i gjysën 4 milion pikë, më Fol pak, shia rob. Dha vetën o zio, po s'desha Ah? mi fol. Fol pak, pa shërë. E dha keq fare, dha. Si qarëm ti ka bërë roba tu i ndjerë si ka bërë. 4 milion pikë, më po qa më po po unë Po ndjerë. i ka merituar për po le, si ka gjyt gjithë lungës si ka gjyt asnjëherë. A, da si ka merituar. Që më Gjyt dojnë lafër për rrugëve të botës. Gjunafa, gjunafa. Ja, inshallah. Edhe, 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 edhe këta që është 5 minutë që kur kalo ora, s'unë e qënë. A di si atë me dridh dora, s'unë e ka që tra herë. E, hyna direkt, o çuna, hyni direkt, se ka me dal, ka me nxjerr patllash.